Hello everyone and welcome back to our verbs playlist. Today's video is about the verb Zemërohem, which means to get angry. Zemërohem. You might notice the root word zemër, heart. I'm not very sure how the word came to be, but it kind of has the meaning like things get deep to your heart and it makes you mad, I guess. Well, let's conjugate this verb in the present and future tense with examples, a paragraph, and then a vocabulary list which we'll pull out from the examples, as always. So, in the present tense, I get angry. Unë zemërohem. I get angry. Ti zemërohesh. You get angry. Ai or ajo zemërohet. He or she gets angry. Ne zemërohemi. We get angry. You zemëroheni. You get angry. Ata or ato zemërohen. They get angry. For example, unë zemërohem kur njerëzit nuk dëgjojnë. I get angry when people don't listen. Unë zemërohem kur njerëzit nuk dëgjojnë. Ti zemërohesh shumë shpejt. You get angry very quickly. Ti zemërohesh shumë shpejt. Ata zemërohen për gjëra të vogla. They get angry about small things. Ata zemërohen për gjëra të vogla. In the future tense, I will get angry. Unë do të zemërohem. I will get angry. Ti do të zemërohesh. You will get angry. Ai or ajo do të zemërohet. He or she will get angry. Ne do të zemërohemi. We will get angry. Ju do të zemëroheni. You will get angry. Ata or ato do të zemërohen. They will get angry. For example, unë do të zemërohem nëse kjo ndodh përsëri. I will get angry if this happens again. Unë do të zemërohem nëse kjo ndodh përsëri. Ti do të zemërohesh kur ta dëgjosh lajmin. You will get angry when you hear the news. Ti do të zemërohesh kur ta dëgjosh lajmin. Ne do të zemërohemi nëse nuk respektohen rregullat. We will get angry if the rules are not respected. Ne do të zemërohemi nëse nuk respektohen rregullat. As always, a practice paragraph incorporating both tenses at the same time. Ndonjëherë, unë zemërohem kur gjërat nuk shkojnë sipas planit, kurse ti zemërohesh kur njerëzit vonohen. Sometimes I get angry when things don't go as planned, while you get angry when people are late. Ne përpiqemi të mos zemërohemi shpesh dhe të qëndrojmë të qetë. We try not to get angry often and to stay calm. Kolegët tanë zemërohen ndonjëherë, por përpiqen të flasin dhe të zgjidhin problemet. Our colleagues get angry sometimes, but they try to talk and solve problems. Kam vendosur se do të zemërohem më rrallë dhe do të përpiqem të jem më i qetë dhe ti më the se do të zemërohesh vetëm kur është e nevojshme. I have decided that I will get angry less often and try to be calmer, and you told me you will get angry only when necessary. Pra, ne do të zemërohemi më pak dhe do të kuptojmë njëri tjetrin më mirë. So, we will get angry less and understand each other better. One more time, only in Albanian. Ndonjëherë, unë zemërohem kur gjërat nuk shkojnë sipas planit, kurse ti zemërohesh kur njerëzit vonohen. Ne përpiqemi të mos zemërohemi shpesh dhe të qëndrojmë të qetë. Kolegët tanë zemërohen ndonjëherë, por përpiqen të flasin dhe të zgjidhin problemet. Kam vendosur se do të zemërohem më rrallë dhe do të përpiqem të jem më i qetë.
Dhe ti më the se do të zemërohesh vetëm kur është e nevojshme. Pra, ne do të zemërohemi më pak dhe do të kuptojmë njëri tjetrin më mirë. Alright, now we have a vocabulary list from the examples. Zemërohem, I get angry. Zemërohem. Njerëzit, people. Njerëzit. Gjëra të vogla, small things. Gjëra të vogla. Kjo ndodh, this happens. Kjo ndodh. Përsëri, again. Përsëri. Lajm, news. Lajm. Rregulla, rules. Rregulla. Ndonjëherë, sometimes. Ndonjëherë. Njerëzit vonohen. People get late. Njerëzit vonohen. Përpiqen. They try. Përpiqen. And rall. Rarely. Rall. And that's it for our verb of the day. Please continue watching this verbs playlist as it is crucial for your Albanian journey. And don't forget that if you're serious about becoming fluent in Albanian, send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. See you in our next video in this awesome playlist.